jemi duke e bërë në mbështetje të arsimit profesional. Një problematik e cila është e gangrenë e krijuar në vite, ne në anë të këtij mjeti lëvizjes kemi menduar që të sjellim diçka ndryshe, njërisi, aty ku sot zhvillohet teoria në këto ambiente të shkollave profesionale, ne të shkojmë të bashkangjisim praktikën tonë. Ajo që ne na bëm, jemi krenarë sepse eksportet janë në shumë vende dhe nuk bëhet fjalë në vende vetëm të rajonit, por janë vendet e zhvilluara, mund të themi, siç është Gjermania apo Zvicra apo Italia apo Greqia. Në këto 2 vjet e gjys, i gjithë investimi ka vlerën prej 8 milionësh euro. Heqja e taksës së makinave për arsye se ne kemi importuar në mënyrë të vazhdueshme dhe sigurisht ndihmon. Por ajo që është e rëndësishme dhe unë dua ta theksoj, na ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë pjesa e rimbursimit të TVSH-s. Sa keni rritjen e eksporteve në 55% e kishim rritjen e eksport në vitin 2015 që sa ka kaluar. Po. Lufta e informalitetit unë e quaj si diçka të shkuar tashmë, sepse biznesi nuk mund të vazhdoj dhe pas 20 kusur vitesh që ne vjedhim vetën tonë, kështu që ka një ndërgjësim total. Sot, problematika ke i gjithë, pas ato klientë që unë kam kontaktuar vetë, është dhënja e lejeve. Një pjesë mirë akoma nuk e dinë që lejet janë hapur, ka një bindje. Tani, është fakt se ne edhe duam të jemi në Europë, edhe njëkohësisht themi, jo, rregullat ne duhet i bëjmë siç duam ne. Kështu që për këtë arsye shikoj që ndërgjegjësimi ka ardhur deri diku. Është ligji sigurisht që vepron dhe është ai që vendos fund fare, është edhe një përgjegjësi e gjithë secilit që unë e shikoj që te këto njerëz të paktën që kanë patur kontakte apo ke informacione që marr, janë të gjithë të bindur që sot ligji është ligj, por duam që të kenë një hapësirë më shumë te pjesa e marrjes se një leje nga klienti gjithmonë për banesa private po flasim. Ne i kemi liruar lejet faktikisht, edhe nuk ka më pengesa, sidomos për banesat private, nuk ka pengesa që nga dita A. Banesa private, investime produse kanë qenë gjithmonë të hapura. Në anë tjetër, sigurisht që na duhet bënim një disiplinim dhe të vinim në kontrol teritorin se u bë çmenduri me ndërtimin pa leje. Gjitha ato politika nxitëse dhe mbështetje që ne kemi bërë, ju i keni praktikisht pasur në mbështetje dhe keni përfituar për tyre. Ne do vazhdojmë të mbështesim, investimi tjetër 6 milion euro për fabrikën tjetër në Shijak dhe me disa qindra vënë pune është shumë i rëndësishëm. Dhe ajo që është më rëndësishme është që ka një supermarket shqiptare që po merë frymë më lirisht dhe që po investon më shumë, po rrit eksportet, dhe sigurisht edhe vendet e punës, po do vazhdojmë ta mbështesim shumë fort supermarketin shqiptar, sepse në fund fundit sa më shumë investime produse të kemi këtu, aq më shpejt kemi Shqipërinë që duam, edhe ju jeni protagonistët e kësaj Shqipërie.